në përvjetorin e 21 të Kosovë dhe Albert Zeqiraj, ditën e shtunë pikresht me 10 dhjetor, ditën e përvjetorit të tyre. Para lapidarit të tyre, bën homazhe dhe vendosën kurora me lule, kryetari Ilir Ferati me bashkëpunëtor. Familjar të familjes Zeqiraj dhe qytetar të Banjës me rrethin. Edhe pas gjithë këtyre viteve, kërkohet zbardhja rastit të vrasjes së djemve Zeqiraj. Kryetari Ilir Ferati dhe gjithë familja e tij, që është në kohën e babait të tij tashmë të ndjer, janë miq të ngushtë me familjen Zeqiraj. Ai Kosovën dhe Albertin i kujton gjithmonë si dy djem që kanë dhënë kontribut të pashoq në formimin e institucioneve të Republikës Kosovës. Ai kërkon zbardhjen e rastit të vrasjes së tyre. Vrasi kjo që u bë para pragu të shtëpisë së tyre. Sot jemi këtu bashkë me antarët e familjes Zeqiraj, një që me mundu që sa të pak me lecu dhe me da dhe indë që njim për Kosovën dhe për Albertin, që që datë dhe jo po kanë qenë mish dhe vazhdojmë të jemi mish me familjes Zeqiraj. Fatke qështë edhe pas 21 vite për vlasim për një vrasi e epitetit cilës, do të thëmë shtu, nuk, enda nuk është i kjartë. Dhe drejtësia po vanan në shëzë rasin që prej këto pranë busë të ty në pranë familjarëve të ty në me bo thirën e kapë mashme që e kam bo kajtë institucionet dhe kajtë përfajsus institucionet që nuk janë pjesë në shëzë drejtsis që kjo rasin zbardhët sa ma shpejtë. Një drejtsi e vënuar nuk është drejtsi e mjë tash. Para 21 vite i kujtoj të jeshtë si bashkëpunëtorë dhe krahë të fortë babajt në ditët e para të instalimit demokracisë, po thëmë shtu në Republikën e Kosovës, ka qenë pashtu edhe themelimi i institucionit më të naltë legislativ të Republikës, që është Kuvendi i Kosovës, do të thjeshtë epiteti dëshmor i demokracisë u takon me plot kuptimin e fjalës të dy djemve të ri që i kanë shuar në ditë më të mira aty në fatkeqësisht në Kosovë, që sa po ka qenë liruar edhe institucionit dhe se patë në fillu mu themelu. Në tash 21 vjet pas atë rasti, në është thjeshtë i eron edhe për komunën edhe për krishtetin që një rasti i tillë në dyrë të shpisë e ndë tjetë e pas bëllume, dhe edhe njëherë shëtë rasin që mjë botirë e organë e drejtsisë që ta intensifikojnë punën e tyne edhe jo veç kërë rasin, për vrat dhe vrasit tjera të shumë ta që janë të konitat karakterit për të më kështu politikë zbardhën edhe familjet e tyne të jeshtë lanë qeta me një fjallë që shtëtë kuplë. Uraj që në përvjetuar në ashëm mos kjenë nevoj me botirë në njetë edhe uraj që gjonë atila në shtetën e Republikën Kosovës mos përsejitën as njëherë më. Tash e 21 vite, dhembja mërzia kanë bëjtë njëjtë, si ditën kur janë vrarë djemë të familjes Zeqiraj. Andaj, familja gjdoher i kujton me nderë e krenari. 21 vjet më parë, pikresht me 10 vjetor 2001, ditën e hapjes të seancës së parë të Parlamentit të Kosovës, duke qenë në shoqërim të kryetarit të komunës e Istogut, Fadel Ferati në Prishtinë. Kthimin e tij në shtëpi në Gurakoc për të vazhduar në familje në Banjë, një pusim mirë organizuar në errësirën e asaj mbrëmje. Banda e krimit politik atentatoi në oporin e shtëpisë, djemt, Kosovën dhe Benin. Megjithatë, shpresa vdes e fundit, atë unë nuk ecën dot para me krimin e përkëmb. Një ditë do t'ju vi radha edhe gjykimit të kriminalëve, qofshin ata edhe pushtetar. Gjithmonë zemër plag, por krenar me djemtë e familjes Zeqiraj, Kosovën dhe Albertin.